Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur, do të flasim fakt për ato veprimet e çuditshme të SPAK në raport me deputetin Bujar, Bujar Çelës, se i themi Bujar nga që ishte bërë një dhurim të një nga firmave të veta tek një njerëz që ishte gjithashtu bashkëpunëtori i tij politik. Megjithatë, fakti është që Bujar Çela i është rikthyer qet jetës parlamentare, duket i pashqetësuar, madje i amnistuar nga SPAK nëse i referohemi veprimeve konkrete. Do të diskutojmë këtë çështje dhe të gjithë ato që mund të jenë pasojat ligjore dhe konkrete me Stefan Topallin, avokat. Mirëmëngjes, zotë Topalli, mirë se erdhët. Gjithashtu edhe me kolegun ton të Plug, Julian Hoxha, mirëmëngjes, Juli, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Flavio. Tani Plug e ka ndjekur, e megjithatë duket paktën në fillim të marsit e pamundur që zoti Çela do të ishte ende sot deputet. Ka dy aspekte, spari duhet ishte aspekti juridik, ligjor. Pra, në këtë moment, pak nga investigimi që ka bërë Plug, po sigurisht nga gjitha rrethanat e fakteve, zoti Çela sot duhet të kishte një masë sigurie. Qoftë edhe të detyrimit për paraqitje, pra masën më të lehtë të mundshme në kushte të tilla, sepse ishte në një vendngjarje, edhe sikur, pra le të themi mos janë sqaruar ende rrethanat e pronësisë e tjera, ishte në vendin e ngjarjes. Dhe duhet ishte një person nën hetim dhe me një masë sigurie. Të paktën nga këndvështrimi im juridik me aq sa e kemi shqyrtuar ligjin për arsyet e emisionit. Nuk është kjo masë sigurie. Deri më sot SPAK nuk ka asnjë komunikim apo asnjë dhënë, pra nuk është thirrur, të paktën nuk ka raportime që ai të jetë thirrur dhe të jetë pyetur. Sikundër nuk ndodhi as në hetimet paraprake që kreu prokuroria e Fierit. Pra nuk u morën në pyetje. Pra është një lloj amnistie me dashje deri më sot, ndërkohë që do duhet që zoti Çela ishte i pari që të jepte shpjegim sepse ka me vete dhe imunitetin politik, pra pushtetin politik. Dhe për këtë arsye, ai duhet të ishte i pari të jepte përgjigje nga pikpamja juridike. Pjesa tjetër është ana morale. Në biznesin e zotit Çela, që tashmë është e faktuar që është biznesi i tij, kanë humbur jetën dy persona dhe u plagosën 7 të tjerë së bashku me të vetë. Normalisht në një shoqëri ku morali prevalon në situata të tilla të rënda, qoftë edhe gjyqi publik, nuk është bërë gjyqi publik. Edhe gjyqi publik sigurisht, zoti Çela do duhet që për hir të gjithë asaj që ndodhi në respekt të viktimave, do duhet të kishte minimumi të bënte një shënim në rrjetin e tij social Facebook. Pra të bënte një ndjes, të bënte qoftë edhe një sqarim. Por e thoshte që unë u gjenda rastësisht aty. Nuk kam lidhje me këtë gjë, por isha rastësisht aty, më çoj puna, situata, më çoj fati dhe mund kisha qenë dhe unë mos e dhënë zoti viktim, por fatmirësisht jam mirë dhe dua të sqaroj pozicionin tim. Nuk e kemi as të. Pra nuk kemi sot asnjë ndjes publike, nuk kemi sot asnjë masë sigurie, pra në të gjitha pikpamjet zoti Çela sot vijon punën e tij i qetë. Shko në parlament, është ligjvënës, miraton ligje për jetën e qytetarëve, ndërkohë që në biznesin e tij kanë humbur jetën dy qytetarë dhe janë plagosur shtatë. Por para se të flasim konkretisht se ç'lidhje kishte Bujar Çela me vendin e shpërtimit, do doja nga avokati jon të na sqaronte pak, qoftë edhe për aq sa dim këto momente. Sigurisht, faleminderit. Për momentin kemi që është fiks e dukshme, është ajo shkelja nenit 289, pra shkelja rregullën e punë, ku paragrafi i dytë që thot dënim, 289 paragrafi i dytë, kur pasojat janë sjellin vdekjen, pra ose një personi ose disa personeve, dënohet jo më pak se 5 vite. Nërsa paragrafi i parë thot gjob deri në 10 vite. Nërsa paragrafi i dytë, pra që ka si pasoj vdekjen, e një ose disa personeve, thot dënohet jo më pak se 5 vite. E para. E dyta, unë mendoj që një muaj e gjysë, si që deklaruat edhe ju, SPAK-u, sepse për deri sa kemi të bëjmë zotrinë në fjalë, është subjekt i posaçëm që hetohet nga prokuroria posaçme, atëherë mendoj që ritmet e SPAK-ut janë sa të vashta, por edhe të njëjtën kohë duhet shtjelluar që faza e hetimit zgjat një deri në 3 muaj minimalja.
unë nuk mund, sepse unë nuk e kam kompetencën që të them se çfarë po heton SPAK-u, si, në çfarë mënyre po heton, ku kanë, deri ku kanë vajtur, deri ku kanë arritur, kush do përfshihet, kush do përfshihet përveç personave në fjalë që tha edhe nga gazetari, por di të them që është një vepër nga ana morale, nga ana morale është diçka, një shpërthim shumë i madh ku nga ana morale kanë humbur jetën babë birë, nga ana morale duhet me dalë me kërku falje dikush. To janë fotot fundit në fakt nga rikthimi i zotit Çela, na vjen mirë që ai është i padëmtuar tani më dhe i shëruar nga shpërthimi i ndodhur në magazinat në pronësitë të tij në Lushnje. Edhe ajo një pronësi e çuditshme në fakt. Është një pronësi e çuditshme, por është edhe një kontratë shumë e çuditshme sepse akoma nuk kanë dalë më thon si është bërë ajo kontratë, rregullat që janë vendosur te kapanoni për katës, sepse duhet është shumë thelësore për SPAK-un që ta hetoj, çfarë çfarë rregulla, çfarë kushte teknike janë. Nëse më lejon avokati. Patjetër, urdhra. Çështja është, na doli një leje misterioze ndërtimi, apo jo, Julian më konfirmon me dhënat, mirë po, firma në emër cilës ishte dhën leja, nuk ka kryer asnjë ditë punimi atje. Një koment për këtë? Është një kontratë fiktive. E di që u bura pak shumë pozitiv. Është një kontratë fiktive, jo. Ka është kontratë fiktive? Ajo për, sëpse... Unë nuk jam dirë. Duhet një sa për letrat. Zoti Gjini, po, është liruar tashmë nga... Fatmirësisht, duhet. Fatmirësisht, sëpse i vetëmi person që u morë, ose më ngarkua me përgjegjësi penale në momentin e shpërthimit, ishte pikërisht personi i cili ka bërë një kontratë me zotin Çela, jo me Çela, në lidhje për ndërtimin e kapanonit që shkonte në një vlerë 200 ca milionë. Prokuroria e posaçme, pra në momentin që dosja i kaloi SPAK, prokuroria e posaçme, gjyqtari Romani e gjeti të pafajshëm zotin Gjini dhe e liroi nga qelia në mënyrë të menjëhershme. Nga ana tjetër, ne sot kemi vetëm pezullim nga detyra për zyrtarët e bashkisë Lushnje, të cilët kanë dhënë lejen e ndërtimit. Pra, përfaqësuesit e IKMT-s, përfaqësuesit e urbanistikës. Pra bashkia vetë pranon që ka shkelje. Bashkia vetë e ka pranuar normalisht, por nuk kemi përgjegjësi te titullarja. Sigurisht. Tek zonja Riselda Sefa, që është kryetarja e bashkisë, që normalisht pa autorizimin, pa firmën e saj nuk mund të jepet një leje ndërtimi. Dhe është ajo titullarja që e ka dhënë, siç ndodh në të gjitha institucionet e pushtetit lokal, pra janë titullarët e institucionit ato që firmosin. Nga ana tjetër, ne kemi ende të pasqaruar pikërisht pikpamjen juridike të kësaj leje ndërtimi, sepse deri tani rezulton që kjo është në shkelje. Pra, të paktën nga hetimet paraprake, leja ndërtimi është shkelur. Pra, zoti Çela po kryente punime jashtë lejes së ndërtimit. Pra, ndërtim pa leje. Ndërtim pa leje. Pra, deri në këtë moment, ne kemi disa, themi, indicie juridike që do duhet të ngarkonin ose të hetoshin, pra të krijonin, le të themi, që SPAK do të thoshte kemi 1, 2, 3 vepra penale. Por, më lejo ta them edhe këtë, ajo që është më rëndësishme këtu në këtë mes është pikërisht fsheha e pasurisë, pastrimi i parave. Sepse zoti Çela rezulton që nuk e ka deklaruar këtë biznes në deklaratat e tij të pasurisë. Ka vetëm pronën të deklaruar. Ka vetëm pronën të deklaruar, edhe biznesin nuk e ka deklaruar. Në vitin 2018 ai nuk e ka deklaruar fare. Ka bërë shitjen fiktive. Tek një person tjetër i cili mbeti i plagosur, por nuk e ka deklaruar në deklaratat e tij të pasurisë. Pra që do të thotë ne kemi disa indicie penale. SPAK-u edhe po të mos doj të ngelin dorë vetë Bujar Çela me gjithë shkelën. E qartë. Çështja është, zoti Topalli, një kuriozitet, le të qëndrojmë te dita e shpërthimit. Patjetër. Nëse ti punon në mënyrë të rregullt dhe një aksident larg qoftë ndodh, dikush humb jetën, sigurisht arrestohet më njëherë administratori, inxhinieri, supervizori. Por nëse dikush humb jetën gjatë ndërtimit të paligjshëm dhe punimeve të paligjshme jashtë kushteve të sigurisë teknike, a janë më të rënda masat? Sigurisht që janë më të rënda për ikës pari, sepse është palishme herë, dhe duke u nisur nga kjo që ju më thatë vetë e këtë pyetja të palishme, fillon me një sankcion jo normal. Fillon me bonus. E pikërisht, pro bonus le themi. Realisht, aty ka i problem, një, ka shumë probleme nga ana liçmërisë, duke nisur që nga
ndërtimi, lejet, duke u nisur edhe nga kushtet teknike, duke u nisur edhe nga sigurimi, sigurimi është shumë i rëndësishëm në një ndërtim, sigurimi i jetës së një punëtori, i cili është administratori, ai që duhet me marë përgjegjësinë kryesore, i cili duhet me siguru gjitha kushtet e nevojshme për mbajtjen e punimeve, për sigurimin e jetës së punëtorit, sepse fatkesisht kanë humbur jetën babë birë me një të familje, me dhe gjerostin që të shprehli herë, ushtime familjes, dhe është një humbje shumë e madhe. Nëse nuk është mjaftueshëm rrënqetëse, më lejo të të shtoj një fakt këtu, fatmirësisht, ishte edhe djali tjetër i familjes i pranishëm në vendngjarje, por fatmirësisht për fatin e tij në ato sekonda kishte lëvizur për të bler diçka për familjarët apo për vete. Po lavdi Zotit, duhet të thonë që nga ajo tragjedi e madhe, tragjedi e shmangur një diçka mamallore, pra do të thonë, po thoja që janë shumë kritere, janë shumë përgjegjësi të cilat në shkallë duhen zbuluar nga organet kompetente, në këtë rast SPAK-u, dhe duhen vënë para përgjegjësisë edhe autoritetet përkatëse, të cilët... A mendoni se ka kohë me këto veprime që ka bërë SPAK deri në këto momente? A mendoni se ka më kohë me këto veprime që ka bërë SPAK deri në këto momente, apo e ka amnistuar e ka falur? Jo, i ka rëshkitur Bujarçela? Nuk më do mendja që ka rëshkitur, sigurisht... Ne, në duke që është nga dashme, por duhet them që procedura është kjo, nuk pun të fem për murit, së pakun duke i thënë, ka kaluar një muje gjysë. Kam përtyme se ju në është dhe replikoj pak, jo, duhet dhe replikoj. Jo, të maroj idejnë të lutëm, me leja. Po, po. Shiko, unë nuk jam të përmëmërëjta SPAK-u nësë... Jo, unë po replikojnë në nga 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 ligjore dhe nga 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 teknike. Sigurisht. Sëpse, në një, dërin tre muaj, ju... Duhet i shumë bërë argumentit. As kërkush, pa tjetër që duhet një shpeci, pa tjetër që duhet një shpeci, kërës së veprinëve. Nuk ka ngut në këtë isoj, Zoti Çela mund tjeti pa fajshëm. Jo, nuk pësëm unë për zotrin tërë, unë pësëm shpecia nga anë morale do të kenë, sidomos mi gjitha për babë e birë që kanë hu për jetën. Mua si qytetarë dhe si gazetarë më shqetson fakti që sot, zotëri janë në fjalë, nuk është marrë asnjëherë në pyetje, qoftë nga prokuroria e Tirit, që krijoi hetimet paraprake, dhe qoftë nga SPAK. Pra, qoftë edhe për, le të themi, në një farë mënyrë për të marrë, le të themi, deklaratën e tij. Atë e dini ju si gazetarë të cilët duhet të pasuroni, qoftë ne, qoftë publikun, qoftë publikun, qoftë se është marrë në pyetje. Në këtë moment ne na shqetëson kjo vonesë, sepse në momentin që nuk thirret një deputet i cili ka qenë prezent qoftë... Edhe prezent. Pa, është male. Në vëndin e ngjarjes, ndërkohë që janë pyetur të gjithë personat e mundshëm me këtë ngjarje, u arrestua një person i cili as nuk kishte djeni fare se për çfarë po ndodhte, pavarësisht se kishte një kontrat notariale për ndërtimin e kapanonit, por që kjo është tjetër histori dhe le ta gjykoj SPAK nëse personi në fjalë ka ngarkesë juridike në këtë rast apo jo, por zotëria ka qenë prezent. Ka mbetur i lënduar, janë marrë, edhe personat e tjerë të lënduar janë marrë në deklaratat. Zotëri janë është mangur. Edhe pse ishte deputet, pa tjetër, qoftë prokuroria e Fierit, qoftë oficeri policisë gjyqësore, SPAK, duhet kishte bërë një veprim. Kjo na shqetson. Këtu është momenti për të diskutuar procedurat, pastaj janë histori që ne e dimë shumë mirë se çfarë ndodh me procedurat në Shqipëri. Kam përfituar pafajësi sa e sa zyrtarë të lartë duke çuar edhe raporte false në përgjykatat e prokurorisë. Kjo është ajo që po diskutojmë. Tani ne po diskutojmë, ne po flasim për diçka normale. Precedentet që kanë ndodhur, dhe jam shumë dakord me ju, janë diçka që kanë ndodhur, nuk mund të shbahen më. O burra, po flasim për një rast konkret real, që mos ndodhin të njëjtat gabime përsëri. Kjo është ajo që unë mendoj. Pse ndërtojnë të deputetët e tjerë pa leje? Ka zakonisht i kopsisin letrat. Nuk ndërtojnë kësht pa leje. Unë nuk e di kush ndërton pa leje. Sigurisht që nuk e di kush ndërton pa leje, sepse nuk është detyra ime, është detyra e legjislatorëve. Me që jemi te batutat. I rikthemi një pyetje në fakt që u bë që ditën e parë që në sekondën e parë shpërtimit. Bujarçela, deputet, kryetari i PS-s, ç'dreqi ndeshte te një kapanone në ndërtime sipër, qoftë edhe pa leje, qoftë edhe në tokë të vet. E ke një teori konspirative? Po, rastësia mbreti botës, thoshte. Rastësia. Për ty? Ajo që thash pak më parë. Mendon se ishte rastësia apo thjesht po rrinte aty që nuk ishte as pak rastësi. Të gjitha indicjet dhe të gjitha deklarimet e bëra deri më sot, është pranuar tashmë që deputeti Çela po e ndërtonte vet
atë kapitullin. Edhe po e mbi qytet vet. Edhe po e mbi qytet vet. Madje s'kish marr as supervizor punimesh. Pra do të thotë që zoti Çela do duhet ishte duhet të paktën fashiku i Teddy Moore, ai përmendet dhe deklarohet që ai është pronar i subjektit dhe tashmë kjo është e konfirmuar. Por ne duhet që të pyesim SPAK, të pyesim organet ligjzbatuese. Pse kjo vonesë? Dhe mos vallë pushteti politik, mos vallë po kopsiten letrat, se mund ndodhë që kopsiten dhe letrat. Pati një rrezik të tillë në prokurinë e Fierit? Si? A pati një rrezik të tillë në prokurinë e Fierit ku kaloi fillimisht këtë çështje? Në prokurinë e Fierit nuk u morë në pyetje për shkak të asaj që thamë se ai është subjekt i posaçëm. Pra se përfshihet nga hetimi, pra hetimi për të e kryen SPAK. Por mund të ndodhë edhe në SPAK kjo gjë. Por derisa kemi një lloj qetësie, zoti Çela, pra ajo që më shqetëson mua është nuk ka një mea culpa, nuk ka një reagim publik nga zoti Çela. Pra prezumimi i pafajësisë është deri në momentin që ndodhin viktimave. Kjo është që të them më shumë, sepse ka edhe një anë humane njeriu. Se kemi parë akoma, ndoshta nuk po diskutojmë që zoti Çela ka se ka, po thjesht se kemi parë, po ju lutem për ta mbaruar. Pra deri në këtë moment ne nuk i shohim këto element cilët na tregojnë që zoti Çela po është i pafajshëm, ka që natyra si ja mund të jetë mbreti i botës. Vërtet, por do na e shpjegoj, do na e thot, sepse është është qytetar i cili ka një pushtet politik, është votuar nga qytetarët e Lushnjës, të cilët duan një sqarim. Zoti Çela duhet të jap sa shpjegime për këtë arsye. Siç bëjnë të gjithë, ne kemi parë që raste kryebashkiakësh, deputetësh kanë dhënë dorëheqje për gjëra shumë të vogla. Ja, dy viktima, 7 plagosur. Nuk është pak. Do gja bilanc. Kështu që shkërdeci dytë. Ndërkohë, një kuriozitet tjetër, në fakt, që lidhet pikërisht me këtë gjë. Duke qendruar në fakt te politika më shumë se sa te ligji. Ka një heshtje nga gjithë klasa politike për Bujar Çelën. Të qetë kampi opozitar, do duhet ishte një kaos, ndoshta kjo e skandalit Çelës, dhe sigurisht një heshtje proverbiale nga deputetët e mazhorancës, të cilët ndoshta nga që si janë djerë të presionuar, s'kan parë rësye pëse të flasin. Cili është vlerësimi jotë, Juli, politikisht? Politikisht, ndoshta politika ka zgjedhur, paktën opozita ka zgjedhur të heshtë, se ndoshta pret SPAK. Por sigurisht që opozita, me faktet e publikuara në emisionin Pluga, apo me faktet e dala tashmë, do duhet kishte reaguar në kohë. Do duhet që këtë çështje, sepse nuk po flasim këtu thjesht për një deputet i cili ka fshehur pasuri. Nëse. Që do ishte edhe ajo shkarkim automatik? Është absolutisht. Por po flasim minimalia. Për një gjarje të rëndë, e cila mori për masa jo vetëm kombëtare. Pra ishte një shpërthim i cili të rënditi një qytet të tërë. Ishte një shpërthim i krahasuar me bomba që ndodhin sot në vendet konflikt. Prandaj do duhet kishte reagim. Nga pikpamja e mazhorancës, unë e shoh me keqardhje, sepse do duhet të ishte e para mazhoranca që në këtë rast do duhet të reagonte, të kishte një reagim. Kryetari i grupit parlamentar, kryeministri Rama, vetë deputeti Bujar Çela, prandaj po them që ka një lloj qetësie të pashpjegueshme nga të gjithë. Është frikë. Për ju, zë të palit? Unë mendoj që është diçka që nuk shkon, për një arsye shumë thjesht, sepse duhet një reagim. Duhet një reagim real, konkret, sepse po e mshoj kësa ideje, pikës pari kemi të bëjmë me dy jetë të humbura. Jetët që është gjëja me shtrejt. Që është një reagim, qoftë edhe nga ana morale. E pastaj çërat e tjera, drejtësia do bëj punën e vet, amendimet në çon se sepse jemi në fazën e amendimeve, siç e tha edhe Juli, që prezumimi i pafajësisë është absolutisht ne nuk ngarkojmë njëri me përgjegjësi deri në momentin që këtë ato gjykata. Përgjegjësi penale, ne thjesht po argumentojmë se ku kanë arritur hetimet deri tani, a janë kryer gjitha hetimet, ku ka ngelur, pse s'ka pas reagim konkret real, qoftë ka njëri kamp politik, qoftë ka kamp politik tjetër, pse s'ka pas një njerëz publike, qoftë ka një rajon, qoftë ka tjetra, prandaj këto ne po analizojmë. Realisht mund duket shumë absurde që kemi të bëjmë me një në shpërthimet më fatkeqe, tragjike, mund ta quaj nga pasojat që kanë ardhur, dhe nuk kemi një reagim konkret real nga asnjëherë, nga asnjëra pal. Thjesht vetëm një shoqëri civile e cila reagon që s'ka gjam dorë. Një pyetje të fundit për të rikthyer në fakt tek viktimat, që ndoshta mund të tingëllojë si pyetje cinike.
për të dyju. Dakor. Ndodhi, çfarë ndodhi? A e kemi të qartë sot ne si shoqëri konkretisht me letra se pse humbin jetën këta dy njerëz? Topalli dhe Hoxhaj. Nga media pasqyrohet sikur ka qenë një shpërthim aksidental i lëndëve plasë. Po është grupi hetimor, ekspertët për katës. Ekspertët flas. Ekspertët për katës. Pra nga ekspertët për katës. Sigurisht nuk mund të gjykojë ne as ju, as Juli, se cilat ka kënë shkaqet reale dhe konkrete. Ne e gjykojmë bazë atyre çfarë nëna pasqyrohet nga media, nga ju pra. Këtë rast. Sigurisht do ishte shmang. Pra aktet hetimore nuk thonë gjë për dy viktimat, edhe pse kanë kaluar 2 muaj. Sigurisht do ishte shmang. Sigurisht do ishte shmang kjo tragjedi. Në qofë se do ishin me përpikmeri zbatuar kushtet të ndërtimit, me liqëmeri do ishin va brejnë në pun, kushtet të ndërtimit, sigurisht që do ishte shmankja. Dhe sigurisht, që dikush ka me majtë përgjësi për këtë gja. Në letë shpërësem. Sepse, paralisht, faj nuk pëndë me të tjetim, ku kemi humjen e dy jetëve dhe dëmet materiale ose dëmet të nësorit. Dëmet materiale të pot bujarit janë, kështu që varja dëmet. Po me gjitha humje e jetëve. Absolutisht, absolutisht. Humje e jetëve, sepse lind, me lejo, sepse familjarëve të viktimës, i lind e drejta pas taj që të hapin një proces gjysor. Ndaj deputetit të fuqishëm zonës dhe me sigurit do fitojnë. Jam i qartë, Stefan. Gjithësësi, unë po shpjegoj nga ona teknike. Pra, një sekund. Pra, ti po thua, Stefan, që një grua e ve në fshatin Stan Karbunar... Unë po thëmë anën ligjore, unë nuk po thëmë që të duhet bëjë. Unë ligjërisht po flasë. Një grua e ve në Stan Karbunar do haj deputetin e zonës i cili nuk i yri gjëm në këm pas i vrau dy njerëz në mes lushnjës. Me të një dhe në prokurori. Interesant është, ju avokatët keni një loj besimi pak më fetarë se që duhet e institucionet e drejtësisë, po kjo është puna juaj, nuk e diskutoj. Kjo është puna juaj, kjo është... Bindja juaj, pa tjetër, drejta juaj. Ne duhet të informojmë njerëzit, e? Po cili është informacioni këtu? Jo, duhet të informojmë njerëzit e bishkacet, e aksidentit, e gjërë të tjera. Po se ka bërë pra prokuroria, ke grupe ekspertës... Po se ka bërë prokuroria, po kërkon në ri ekspertim të... Po kërkon në ri ekspertim e gjërë. Flavio e tha pak në parë, në momentin që ndodhë një aksident, i rëndonë në pun, arrestohet një person. Direkt. Qoftë edhe, po them, një kolegi i personit në fjalë që ka ishën përgjegjës, pra përgjegjës i turnit, po flasim në një magazina, po në një... Absolutisht. Urse, në rrasin konkret, ne sot nuk kemi persona të ndaluar. Sigurisht nuk është dëshira jonë që të ndalojnë persona, por kemi rrethanat faktit, kemi dy viktima dhe 7 plagosur. Dhe sigurisht, në momentet të tilë kemi një shpërthim i cili nuk ka shkaktuar dëme materiale në biznesin, vetëm në biznesin e deputetit. Për qark, në magazinat të tjera, në banesa, shumë në një perimeter, më të gjerë. Pra, kemi një shpërthim eksplozivi i cili ka rënduar, le themi, një perimeter të gjerë. Pa, pa tjetër. Dhe pjesa më rëndë sigurisht që është pjesa e humbjeve të jetëve. Dhe dhe në moment, ne nuk kemi tamam. Ajo që të Flavio nuk dim se pse vdishin pse humbën jetën dy persona, babe bie. Familjarët sigurisht duhet të kenë një përgjigje në këtë rast. Por, ne sot kemi të pak në këndërshtimin tim disa vepra penale. Kemi që nga shkelja barazis, më fali, e regullave në punë. Kemi fshehjet të pasurisë. Kemi mos deklarim të ardhurave të deputetit. Ndërtim të palishëm. Kemi personat cilët pra babe bie punonin të pasiguruar ditën e parë punës, nuk ishin të deklaruar punësim në të zezë. Kemi shkatrim prone nga pakujdesia, pastaj këto janë vepra, vetëm unë po ju numëroj 5 vepra penale në këtë rast. Përthithën shumë vepra penale të cilat ne sot nuk i gjejmë kund të reflektuara. Prandaj kërkohet që qoftë edhe vetë deputeti, duhet të reagojnë, sepse është një ngjarje shumë e rëndë publike. është një ngjarje që ka përmbledhur jo vetëm qytetin e Lushnjës, por gjithë opinionin publik. Dhe ishte një ngjarje e cila vinte pas një ngjarje që kishte ndodhur me djegjen e një biznesi, një qendre tregtare e cila rrezikoi jetën gjithashtu të qindra banorëve. Absolutisht. Dhe përsëri ne kemi heshtje nga institucionet
Heshtja është fjala kyç, miq të dashur. Faleminderit Topalli, faleminderit Hoxha. Faleminderit juve. Ne do kalojmë në shkëputjet voskël publicitare, do rikthehemi më njëherë me telefonatat tuaja dhe në fund do të jetë ndoshta një nga emrat më të rëndësishëm të artit shqiptar, Olen Cezari, ndaj qëndroni me ne.